Horoskopi i muajit gusht 2022. Juftojmë të abonojni në kanalin ton të YouTube, në PubliAlbe duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikime tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment, që ndroni me ne në vijim. Peshqit. Si shenja e 12 zodiakale, jeni e fundit, por me një rëndësi tepër të madhe, sidomos emocionalitet, do të keni shqetësime për një burr të moshuar në familjen tuaj, të dashur pesh. Ngjarje e ngjashme apo dhe situata të tjera të papritura do të shkaktojnë nevojën për një kosto më të lartë. Disa prej jush do të kërkojnë që të kenë dhe një hua nga miqt apo dhe nga një institucion kreditimi. Në gusht do mund të zgjidhni problemet tuaja serioze, madje të ktheni situatën specifike në avantazhin tuaj dhe të përfitoni. Nëse keni një partner romantik ose martesor të lindur në shenjën e Britçapit, Virgjëreshës ose Demit, në gusht, ai apo ajo do t'ju befasoj me një sër sugjerimesh. Ndoshta mund bëni edhe me fëmijë nëse jeni çift. Gushti do t'ju shqetësoj shumë për jush me lajmet pakëndshme për një vajzë apo dhe grua të re në moshë. Gratë mbi 35 vjeç do të mësojnë nga gabimet apo problemet të kaluara në retrospektivën e tyre të dashur pesh. Fati do të jetë në anën tuaj në rast se do dalë mundësi të reja për zhvillim, e ndërsa burrat mbi 35 vjeç do të kenë shqetësime të ndryshme rreth martesës apo familjes së tyre.